Mos më thuj mu baby, se nuk e ke atë drejt. Po futem unë pak brenda. Në rast se të vjen Thuj mu sonte, baby, thuj se mirë, nuk e ke se atë këtu të jam unë. drejtë, Non stop thash. e kam me vete. Si si? Ti Hygerta ke drejt me Qa dhënë tema? kritikat para gjykim. Ndoshta do ka të drejtë një futbollist, do një simpati. Që të thonë ti më? Ashtë gjojsh. Burri e ti a qa jemi? Ja, femër. Po kështu po dukesh. Se burrni s'ke. Rregull. Që po tregon ti Është me mendimi jot. futbollistin? Po më dili për zot asaj që the. Fali? Dili për zot asaj që the, po je burr. Po je burr, dili për zot asaj që the. Qa do të me thonë? Qa do me thënë ti me Qa këtë? të thash? Mase e ka të drejtën ndonjë futbollist. Kush? Qa? Qa do me thënë? Do shtë do një futbollist ka Qa të do drejtë. me thënë, po pse Me duhet ta ta ketë dërgu drejtën të një një zemër, futbollist? ti me dërgu. Qa ka lidhe ajo? Qa? Po ty ta ka drejtën ndonjë dasmore? Urdhno? Ta ka drejtën ndonjë dasmore? Jo. Me që merresh me darsma. As pak. As pak. Me që merresh me Mu darsma, dërgojnë, ta ka pa tjetër drejtën që me më thënë dërgojnë. haj baby ndonjë Mu dërgojnë dasmore. ndonjë dasmore. Po qa? Ku je, bravo Qa do që ke të këndu, thuash? zemër. Qa do të thuash? Zemra më dërgojnë, Se pa s'ka tjetër lidhje. futbollist. Po them. Po iko ti si e burr, po ti si e Imagjinoj, po. burro, jo, nuk je. Të Bën dhëmbi sikur kjo. je burr, po si e burr. Të dhëmbi, të Je dhëmbi një kjo. miz, një miz, e Të dhëmbi kupton? kjo. Një miz, Të dhëmbi një kjo. miz e shpifur që vjen bzzz i bezdis Të dhëmbi njerëzit. Po je thjesht një miz, O sa i bukur një miz kjo. që e shkel me këmbë. Të dhëmbi kjo, që thash? I pa turp fare. Të dhëmbi. Je i pa turp, mua më dhëm, mos më dhëm fare, më thjesht po thash, tregoj sa po burr je them, ti. ndoshta. Po tregoj ça je ti, se mos më dhëm fare. Fare, zero. Po je burr çoj deri në fund gjona. Unë deri fund, thash ku gjë, thash. Ça? Ça S'thash, the ti? asë gjë s'thash. Haj baby mos ka drejt ndonjë futbollist me ta thënë? Pse? Unë të thash baby kështu. Dhe unë të pyeta me që ti A merresh thash me keq diçka? darsma. Ka drejt Pse? me thënë haj baby ndonjë dasmore? Ku? Qa? Me që merresh me darsma pra. Nuk mire me darsma. Me darsma, në Ja, darsma baushtell jam të këndon. punu tash. Në darsma këndon, se skena nuk Baushtell ja tash di jam të se punu. si e ka shijen. Baushtell jam të punu. Si? Baushtell. Ço, fol mirë. Baushtell jam të punu. A, ti je ordiner fare, po hajt, s'merre me ty. Mirësh, mirësh. Dere sa e këtu kemi Je ma. fare, je... Mirësh, mirësh. Je i pa burr, Mirësh, mirësh. Je mashkull, thjesht mashkull si Do të pamje, mirësh, po do të pa mirësh. shtyllë kurrizore. Do të mirësh, do të Je mirësh. pa shtyllë kurrizore. Do të mirësh, kime më suportu, më fali, Unë kime për më ty, duru unë deri sa kam e miz këtu. ty, më miz, miz. Deri sa e këtu kime më duru, ta shikojmë. Bap, A më tani shko sa shtëpi? jem Se s'më Big shko shtëpi? Brother dhe pas Big Se s'më shko Brotherit, je thjesht Se një s'më miz. shko shtëpi, kush po të lën Një këtu? miz. Pse kjo? Një miz. Pse kjo? Po s'pys, nuk t'jap llogari ty Pse për çka kjo? ka marrë. Kush je ti më? Ha? S'llogaris fare. Hajde. Fare. Hajde. Je një miz. Ta, ti mendo. e ke parasysh kur të bezdis kështu Po, edhe po, po. e shkel Qa me besë se këmbë? e këtu edhe një? Kështu. Ashtu na kanë vrarë serbët, jo shqiptar. Bolla, Pa, bolla pa, me pa, këta pa, se na pa, pa. hape barkun. Na kanë shtyp pasha Na zotit. hape barkun. Na kanë gjyt në për Po bonarën. iko boll, boll, lëra ata të mburren që kanë luftu vërtet e kanë derdh gjak, jo ti. Hygert. Kanë derdhë këtë shqiptaria. Kanë mbaru ata, ti kishe bë pak Ku? bashkë? Ja ata edhe të lamet edhe të thamet. Do vi unë tani. Okej, Sa t'i jap sa përgjigje ti këtë pa burrë që kemi në shtëpi. Po ti e burrnesh, nuk merren burrneshat me njerëz pa burr, në Jo, rast se po i i çon pa duan ca burr. përgjigje. I Okej. duan ca përgjigje. Po ku nuk e vlerëson se njeri, s'ja vlerëson as përgjigjet Po unë e është di. thjesht një mashkull, po pa shtyllë Lutem, kurrizore. sa mire përgjigje. Bën Po të pres sikur është atje. burr. Erdha. Po të pres pa atje. merak. S'ta marr vëmendjen Alba, pa merak. Mos u kruj me mua, Labinot Rexha. Valla e kruna me ty me krejt. Mos u kruj fare. S'ka problem, në moment që nuk dush, më Mos kruj u që nuk i kruj derë, shko fare. shtu. Hajde, Mos bye u bye. kruj fare, Bye merru bye, me Tiranë. nderin Tiranë, vetëm Durrës, me të krejt njerëzve, familjes me A deri tënde. Zh. Me asnjëri Ke Prishtinë, tjetër, Durrës, me edhe asnjëri Tiranë, tjetër. me 5 euro Se shkon një deri burr Tiranë. që merret me kështu gjonash, nuk është burr. Si Biles ki thënë kërkojnë nis të ati- nderova. si ki thënë Je kërkojnë thjesht futboll, një doni futbollistin buburret. zemra? Një buburret. Që ke çu zemra? Një buburret. Që e ke dërgu- që e ke dërgu zemra? Një buburret, si Se ti ke dërgu shkurtës. kujna? Si ti Kujna? shkurtës. Se ke dërgu doni Si ti futbollistit ta? shkurtës. A do me të thonë me Si ti emra? shkurtës. A do me të thonë me Si emra ti që ke dërgu shkurtës. zemra? Unë i dërgoj A do me zemra të thonë kujt më emra? teket, o A do me zotri. të thonë emra? Që informacioni Po, thuj, bëhet ti hajde, për katit? thuj, hajde, thuj. Qa me Thuj, thonë tash thuj. shteti? Thuj. Je ki dërgu disa vetave zemra. Ha, thuj. Futbollistave. Po. Ha, ti e din. Thuj. Ti e din. Thuj pra. Po, po ti e din. Po thuj mo, Pse tu që jo? burr. Ti ki dërgu. O burr, Ti ki dërgu. thuj. Se Ha. komenton unë ti tu e vet. Thuj. Ja ki dërgu. Thuaj. Ja ki dërgu disa Po kujt ja kam dërgu zemra, ma ka dash qefi me i dërgu, Po, se jap llogari ty, qa, Po kush të ndal? është turp. Qa ke? Po ti që i dërgon shkurtës. Qa ke? Je i martuar. Unë shkurtës si shok e kam dërgu. Je i martuar dhe i ke dërguar zemra shkurtër. Kurse unë i dërgoj zemra kur të më teket qefi. Po ti do më të mbrove Se jam beqare. Po. Jam beqare. Dhe i dërgoj zemra kujt të po më teket. Sa po the nuk i kam dërguar kujt. 7 zemra kujt më teket mua. Në rregull. Iko i pa burr. O i pa burr. O buburrec. O buburrec. Familjes tënde duhet t'i vi turp për ty. Po, po, mos tanin. Po turp. A di ku vjen turp, ku shkoj Po turp, po fare. Edhe ti, hajt. Më dërgon zemra ty. Se keni ardhë këtu, ju ka zgjedh me najt. Në shkollë këtu. Shkollë.